Ish-kryeministri i Kosovës Isa Mustafa e sheh marrëveshjen mes Kurtit e Vučić në ohër si një hap për sigurimin e paqes dhe të stabilitetit mes dy vendeve, por edhe më gjerë në Ballkanin Perëndimor. Me këtë marrëveshje nuk nënkuptohet as njohje formale, as njohje jo formale të Kosovës, sepse nuk është objekti i marrëveshjes njohja në këto momente, por është më tepër sigurimi i paqes dhe stabilitetit, kështu që nuk mund të them se Kosova ka përfituar diçka, sepse nuk kemi asnjë premtim konkret të komunitetit ndërkombëtar për Kosovën. Megjithatë, sipas Mustafës, Kurti duhet të ishte më konsistent në kërkesën e tij për njohjen e Kosovës nga Serbia. Ajo çfarë ne kemi kërkuar që marrëveshja të përfundojë si marrëveshje përgjithshme ose gjithëpërfshirëse me njohje reciproke, nuk është tani në rang të ditës, por ajo mund të vijë në rang të ditës pas një periudhe kohore, se diku në rreth vitit 2030, që është shumë larkë. Si pas ti, ende është i paqartë krijimi i asociacionit, ose e asaj që në pikën 7 njëhet si vetë menaxhim. Ish-kryeministri kujtoi edhe momentin kur vetë Kurti ka kundërshtuar me forcë krijimin e asociacionit. Për kundërshtim, kemi arrit gati të kemi luftë qytetare në atë periudhë, sepse me bomba molotove janë sulmuar ndërtesat qeveritare, është sulmuar edhe shtëpia e ime atër si kryeministër, do të kemi qenë një situatë shumë të rëndë, pra ndaj unë tani s'po flasë për ndryshimin e qëndrimeve të zotit Kurti, mirë po flasë për shumë vitet humbëra, do të kemi gati 10 vitet të humbëra, në cilat kishim mujtë që ti përfundojmë këto çështje, dhe tani në vend që të diskutojmë për një marrëveshje të tillë. Mustafa u shpreh skeptik mbi garancitë për zbatimin e kësaj marrëveshje, sidomos nga pala serbe, pasi edhe marrëveshjet e nënshkruara në 2013 dhe 2015 nuk janë zbatuar.